durimi është i par i mirë është vërtet Allahu xhallahu alam në Kur'anin famlar duke përshkruar besimtarët i përshkruan se ta atill që kur bëjnë durim e bëjnë për Allahun xhallahu wa ala walladhina sabaru ibtigha wajhi rabbihim dhe ata që duruan duke synuar kenacinë e Zotit të tyre. Pra, pse kanë nduruar? Nga se uh, e kanë synuar kënaqësinë e Allahut ala. Nuk kanë dashur që me durimin e tyre të kuptohet të, të them uh, për shembull imponimi ose detyrimi ose uh, pse nuk kanë tjetër zgjidhje a alternativë. Ndryshe nuk do të duren. Jo, një besimtar duron për shkak se synon arritin e gnatësisë së Allahut xhallahu ala. Uh, Allahu te ve taala në një ajet kuranor tjetër urdhëron e thot u li rabbike fasbir dhe për Zotin tënd dura. Pra dura për Allahun e madhruar. Ësht urdhër i Allahut uh, ne të bëjmë durim edhe për këtë shkak uh, ne e klasifikojmë atë si një vepër me të cilën uh, arrihet kënaqësia الله تبارك وتعالى <applause>